Pas dhënies së vendimit të qeverisë shqiptare kundër sjelljes së armëve kimike siriane në vendin ton, qytetarët Durrësak, të pyetur për mikrofonin e radio televizionit Adrianet, janë shprehur se kryeministri ka marrë këtë vendim i shtyrë nga protestat masive të zhvilluara në të gjithë vendin. Në këtë mënyrë, qytetarët i kanë dhënë politikanëve mesazhin se zëri i tyre duhet të dëgjohet. Po, kryeministri bëri nga frika e rinis me për shkollave, me për që e ardhën të gjithë, u ashtu bënë, të thishtë politike kjo, kjo ishte rinia mori vetë, në zënësit e morën vetë, i një sadima dhe dorën. Qëfar mesaj i dhanë politikanëve duke ngritur në protest? Ju mos bëni pa djeni në e rinis, rinia është forësa madhe me për që këshu që e keni të kodë, po të thamë ne jo, ka mërë punë të dhe me për. Njerë tregon, gjën më të re, që ungre vetë populli shqiptar kundra qeverisë. Jo qeverisë kundra, por kundra një vendimi që nuk merre mendimi populli shqiptar. Populli dha mesazhin e shkëlqyeshëm. Politikanët i bën lëm si që kanë bërë gjithmonë. Tregoj se ishte një popull i vendosur dhe zëri i tyre u dëgjua. Çfarë mesazhi dhan politikanëve në këtë mënyrë? Në këtë mënyrë që ne jemi të bashkuar dhe se zëri jonë do të dëgjohet gjithmonë. Zëri i popullit duhet të dëgjohet gjithmonë, është ai që drejton këtë vend në fund fundit. U them se ndikoi fuqishëm, po më e bukura ishte që ishte një ndikim demokratik pa dhun, tamam paqësor, me argumenta të forta, ishin edhe oratorët që folën. Çfarë mesazhi i dhan politikanëve në këtë mënyrë? I dhan mesazhin që para interesave të popullit, para interesave të atëdheut, nuk vihet asgjë. Më pëlqeu se qejë e parë që u ngrit populli, domethënë nuk qejë partijake, them, qejë për shëndetin e të gjithëve. Vetëm njëjtë mirë që ka bë. Tjerë pastaj. Mendoni se pati ndikim protestat e popullit? Patjetër, ajo është e para. Çfarë mesazhi dhan politikanëve qytetarët? Që të jenë më të kujdesshëm, ta kthejnë kokën nga populli, se nuk do të dalë keq. Po i dhanë, domethënë që populli është një fuqi e madhe, që duhet të dëgjohet fjala e tij dhe me të vërtetë të dëgjoja. Për mendimin i tij është ndiku. Është ndiku, do më thënë se nuk është një person ose dy, po janë një shumicë e madhe, janë gjithë populli në Durrës, Tiranë, në të gjithë rrethet, po thuaj. Qytetarët janë shprehur se protestat të tilla jo me sfond politik, por për kauza civile, duhet të organizohen më shpesh, sepse vetëm në këtë mënyrë politikanët tanë do të ndërgjegjësohen për të mos u kujtuar për popullin vetëm në rast të fushatash elektorale. Mendimi im është që gjithmonë në raste të tilla populli duhet të dalë në proteste të tilla. Pastaj është një tjetër, po duhet të dalë. Për problemet që shqetësojnë, e shqetëson ujë, e shqetëson pasërtia, e shqetëson kanalizimi, e shqetëson... Për këtë ngrihet populli, për varfërinë se ne flasim gjithmonë. Po problemet janë për shumë largimet nga puna pa arsye, në qofë se një punojës, pavarësi se ka një preferencë partijake, i plotëson gjitha kushtet, më është ndershëm, nuk i nënështrohet korupcionit, apo gjërave tjera negative, a i s'ka pse të largohet nga puna. Cilat janë problemet më të mëdha të qeverisë shqiptare për moment? Po, punësimi. Duhet ke hape me në pune. Të qohemi, ta zejmë kod, po them se shqyri jemi mirë, jemi të stabilizu me drita, s'ka drita. Të qohen gjithë blokohen, ose makinat, fillojnë për... Ka shumë këtu për të ngrejtë populli, ka shumë. Në këto 23 vite demokraci, kjo ishte protesta e parë që bashkoj të gjithë qytetarët shqiptarë për hir të interesit të përbashkët publik. Për herë të parë mira njerëz u mblodhën në shesha në mban vendit duke i thënë qeverisë se dëgjimi i zërit të popullit të vet është më i rëndësishëm se sa interesat e aleatëve ndërkombëtar.